Ai në Rudjan Balliu, shoku, më futi në konflikt me Semi Dubai, Semi Dubai më futi në konflikt me ty. Unë di shumë gjana, vdek nana, që as ti vetë ndoshta si din, pasha kokën e nanës. Unë nuk të rrej, Alex Visha, unë jam budallak, po flas realitetin. Pasha kokën e nanës. Por a mos Për Zot. A mos folni me nej adres falsë, më vlla, se me Rudiani nuk mirret hish në TikTok. Jo, unë kam fol në telefon me Rudianin, vërtet, kam fol në telefon me Rudianin, a kupton? Edhe Rudiani e din se nëse do flasim privat, është që jam është ditë me Rudianin. Dakor? Për zotër më shaj, mu veç Rudianin jo, mos e qaj krye. Jo, se shaj, më vlla, vërtet, kur ti je me James Bondin nuk shaj dhe me çfarë dhe po hasmi im që më ka prunë këtë gjendje, kur jam me James Bondin, edhe hasmi im që jam ka pru këtë gjendje që jam Po, veç shajt me ata të në më Shqipëri. qaj se s'ja vle, a kupto se nuk. Shani Okej, s'ka. pa, o Alex Visha, unë kam nejt 2 vjet, më vlla, në TikTok, 2 vjet unë kam flet në rrugë, kam flet poshturave dhe unë as njerëz kam kërku as ndihmë në TikTok, as kam shajt njëri në TikTok, as i gjan. Në momentin që më futën mu, më pren me hanxhar, edhe më ndodhi kjo ngjarja, me bën pjesë e TikTokut njerëzit, pjesë e viralit, më bënin trika dhe dola shajt aty, tjetrin, tjetrin. A di pse ju kam shajt? Se unë hapa një GoFund se më pren gjysmën e krahut, ma hapen këto GoFund, nuk e hapa unë. Kush e hapi? Ndoqën gjysmën e fytyrës. Ashtu si ja kam rregullu fytyrën, shive? Kam Mashallah paguajt kanë lekun për me prush këtë fytyrë këtu, a kupton? Kam paguajt lek, më ka nimu Jamesi, ka nimu tjetri, më ka fal shki shoku jet, mi ka fal 15.000 euro më është. O, zoti Ki që e shef rujt, këtu? vallaj, zoti e rujt. Mi ka fal Jamesi 15.000 euro, kam rregullu fytyrën, mi ka Edhe fal mu mi ka tjetri nga fal, për TikToku që zotin nga s'e njoh. 50, 60, mi dha kaq në Shqipëri, se jam keq për lek, për me thonë drejtën. Okej, më vlla, pat kushto të gja Alex Visha, gjaj ta dish i gja, unë jam një nga të parat që të kam suportu në TikTok ty. Për zotin faleminderit. Ti ndoshta nuk e më jep mua se s'ma marr nerve se kanë kalu vite. Jo, se Një nga njerëzit që kena dashur më për parë ka qenë Fabio Lala, ka qenë Denis Tani, ka qenë ti. Tre njerëzit që unë kam adhuruar në TikTok, unë dhe shoku im. Dakor? Pasha Kuranin. Nuk e them këtu se është kam dasht, e kam bën. Ti ke pas mundësi, s'ke dasht me bën. Jo se s'ke dasht tjera, po s'ke bërë për publiku ti, o shok. Sepse për mua flasin shumë njerëz, flasin kundër, unë jam dakord, o shok. E pranoj. Nuk kushtohet të ti gjë me mi hedh mu 2000 pound GoFund me mi fal 2000 pound. Gjave? Një rrotullu me zari e ke ti, për shembull, hajt 2000 pound pe e hedhi këti. Tani, O rob, to, rob, jeni rrotullu me zari. I ka marrë zari kret, o Klajt, Klajt, rob. Po pra, bëna dy herë që hapa GoFund, më shoku, dy herë që hapa GoFund, Alex Visha, një herë nuk merr dhe më burr. Dëgjoj se janë situata këtu që unë jam largu shumë më Klajt se janë të usha kret të i parit e i funit e ma një rri vetëm. Më mbrama për shkëdrani. Po mi më Alex Visha, më burr, një njeri që ka flet 2 vjet për shturave, si kërku ndihma skujt, kam flet 2 vjet urave Ka të vjen që jo Londrës. Klajt? 37 jam, mërla. Bashkë jena një moshë, vlla. A jetën në Londër? Po, Dhe ne kapuqin? po, Dy shpata dhe dil në punë, rob, se edhe unë që atë punë po kam si punë. bëmë Alex Visha Se do po të do, të të gjane thonë më. për zotin e lash fëmin tem 63 muaj në përburi që unë o Klajt, kështu që më rrit djali, O kështu që Alex, 37, ndryshon jetë, 37. ndryshon, Na jena ndryshon jeta vllezën jote e me jetën motra, time, o Alex. di për kukës, apo jo. O ndryshon jeta jote me jetën time, më shok. Pasha zotin jo, ngjë shokun. Po mos bë me Skënderbeu, be pasha zotin, imagjinatën o e Alex njerëz, Visha. O Ngjë Alex shokun, Visha, ti Klajt. ke hasë mri TikTok, unë kam hasë kam bo 15 vjet burg, unë kam hasë në realitet, o Alex Visha, ti ke hasë mri xhelozia, unë kam hasë mri histori, o shok, mos i ngatro zhanat. Ti ke xheloza pse fiton lek duke nejt shtrim, në karri ose në karrige, kurse unë i kam halla jetën në burg 15 vjet, o Alex Visha. Rob të shtëpisë inshallah se shaf më atë derë. Gjove? I kam bërë Po dhënë tani- 6 vjet e 3 muaj. Po ti ke bo 6, unë kam bo 16, o shok. Po dikush ka bërë më shumë, dikush ka bërë më pak. Më gjë vllai. Ti Po e di ke më rrugën valla, e po ti ke detit. ndryshon hasmit e tu, ti ke xheloza pse fiton lek shtri. Po s'kam bërë lek, s'kam bërë burgun për TikTokun, o zio. Okej, më vlla. Ora po ti a di, o Alex, po ti ke edhe një forcë në Londër, më shok. Se s'du me fol tani këtu, ti ke një forcë në Londër, pse po bë kot, ti më krahaso mu që un kam vetëm rrobat e mia dhe Zotin lart, Po zemra me ti vllai, si unë me ti që unë ke njerëz, s'kam tu ke njerëz që urdhojnë nëpër Londër, më shok, njerëz që asnjë unë e di. Londër, s'kam as kërkan. Unë A është thot Blesh Kodrani, thot, o, thot zio me dash, thot, a një Blesh Kodrani. Unë punoj për Bertin, kam pas punu dikur. Ber Shkodrani, ora e thasha e një, Ber Shkodrani, Po, pra, a kam kupton pas është një punu nga për njerëzit dikur, ku për mbite Bertin, bukë no. poshtë urave. Ber Shkodrani është një nga njerëzit që ma din jetën që ku fleja poshtë urave mbite bukë mu. Sa herë që kisha ditëlindjen, vite në vite 200-300 pound për me festu ditëlindjen tek pull. Edhe Ber Shkodranin e kam njoft në TikTok, nuk e njoh një të private. Aha. 800 pound i bote gjoba, që e lete makinën se unë rria ke syri, se kisha frikë me dal nga syri, se më thoshin mu, jo do të marr peng Alex Visha, jo do të marr ma peng. vllai, se unë s'kam marrë kanë peng, si po marrë kam ty. Isha në paranoja në birë, se kam qenë në psikiatrin në Londër, Jo, kam ma qenë vllai. smunët herët. Kam lidhje me pengë, unë në TikTok le të shajnë, sepse derisa të jesh publik, figurë publike, normal që do të shajnë e do të lavdrojnë. Okej. kupton? Le të shajnë, le të shajnë krejt. Krejt le të shajnë. Po kur do Veç a Po fitojnë. pse s'na fut TikTok pak të mirë se s'na një morë personal, pse s'më suportove një herë më vëlla? Si ka mos i ma thuj drejtën Alex Visha. Po, unë për shembull largohem o vllai, sepse me bë se e ke pa, të qo vlla. Kështu më kanë sha njerëzit edhe krejt që ato që rri me to unë, shkojnë e futen në për live. Kurse unë me bo si me shku me suportu dika, direkt vazhdojnë të më bo shenis mesazhe, të më shkrujt, të thanë o të zio, po jo vllai, kurse qa bojnë këto, qa bojnë këto është e drejtë për gjithë shka, kurse qa boj unë është e shtrenjtë. Dhe unë kur nuk jam anku dikuj pse e fute Klajtin live, me qani kishëm thënë Jamesit unë, unë e kam unë kam pa me Jamesit disa herë, jo i herë. Pse e fut këta? Të kam thënë në herë zotni pse e fut me ta? Jo, asnjë për zotin. Ti më ke shajt që s'më ke thonë. Po po unë si thëmë këti, se nesër do futem sikur u futa unë shtash me ty. Kurse këtu, vinë njerëz, pagojnë njerëz, për me ndal me më ofendu mu, bën ka 3-4 veta në grupe, ka 5 veta në grupe në për Whatsappa, mos i gjuni Aleksit, vinë më gjujnë edhe për famë mrapa në mu, e mrapa në prishin çështjen e interesit në mërveti, e fillojnë e nxjerrin pisliqet. Unë nuk jam që ashtu unë vlla. Unë jam me mush nej për tre, me pas mundësi mi gjithë vetit i gjuj, mos me pas mundësi, rrish aty si munohem, më sheli live-in kur s'kam takat, kur kam takat e për i gjo, kur s'kam takat. Unë me qef kam me net me shqiptarë, o Klajt, edhe me të suportu si ty, e si krejt, sa e gjuj i giftet hujt, e gjuj edhe të ti. Po kur dale një herë gjujta të diku unë, kishte pas shaj, më vjen mesazhi e më thot, o vlla, ha, thot, po shia rob të burr. Pa bash kur më ka sha mu, po ndodha rastësisht më përmeni emrin, ndodha sinqerisht, rastësisht, e direkt mora akuza. Këto bëjnë intriga në për private, këto bëjnë gjëna në për private, mi lan mu. Okej, unë jam më i dobët, jam i vogël, kështu me trupe, i dobt. E normal se kur ta kanë takatin, i gibi tu ishmit si adin kur, edhe i forti, dobtit, si adin kur, e në unë shkret i rimi i cepsh, aty le të shajnë, le të ofendojnë, më Okej, tani Gjepsi na e ke shok ti. Për zotën shok, është fjalë e madhe, shok, s'munem ma e thonë, e njoft, njoft uri, kena hangër, kena pi, po shok, s'besoj që bëhet shoku qështu. Shok kam Rudianin, nuk kam shok, shok kam Rudianin shtu në TikTok. Ma balla dhe James 100% është Jo. edhe nga ana jote si ke unë. Kështu një uri, dashamirësi, po, shoqni, a gjo tjetër, zemra vllajt. Unë e konsideroj qështu, ma bëni halal, mbase, unë se di. Okej, jam të kuptu, shti shok e ke, po s'do me foli shtu në publik, se Po si, probleme tjera. Po, po vlla jam, do gjë këtu, njoftësia me shoqëninë janë shumë gjëra të largëta vlla. Damir, dashamirësia me shoqëninë prap janë shumë gjëra të lartë, shumë gjëra të tjera. Flasim jo me ul Jamesin se s'm ka as ky mu, as unë këta. Na njofna, respektona, qona, ana drejt, dark, O, respektona nesër me ty, por shoqënia gjë tjetër o vlla, besoj. Okej, a ai Rudian Balliut ka taku ti për mu? Ka thënë e fjalë për mu dikur? O vllai, unë nuk unë nuk flas, por rrjetet sociale fut një në kokë si ti, nuk pranoj me fol me kërkan por rrjetet sociale. Besoj që kam net me Jo Jamesin. për rrjete, jo, thash, a ka thënë diçka Fare, për mu fare, po dikur? s'lejoj me fol, por njerëz live-it nuk lejojnë se nuk du. Qom ti ki prej tavoline o vllau. Kur të vazhdohet folër No. për live, unë hiki prej tavoline, mbase jam gabim, jam mirë, jam keq. Okej, a e të ma syshet numrin tënd ti pak mu. O vlla, dëgjoj këtu o vlla jam. Numrin tem, o dorë. Numrin tem. Unë nuk flas në privat me kërkan, o vlla. Ti shtash, ndash tuj ça dush, ndash Jo, tuj s'të- si mirë, si keq, unë nuk flas sepse s'i hap kujt telefonin, o vlla. Pyti njerëz, thuju, a e va hap Aleksi telefonin, edhe mrapan, shife, a e kam, a du të refuzoj ty, apo nuk e hap seriozisht. Pyte Bert Shkodrën, unë e kam, kam punu me Bertin shumë kohë, kam net me Bertin shumë kohë. Thuj sa herë një ose e marr vet, ose e kam inat telefonin, nuk lajt, shumë. Hajde o Bert dritar o Bert. Fute, fute, ama. Fute pak o Bert Shkodrani. Po se ka herë dalë në gjëra të paparashikueshme. Unë kam pas menu se do vdes, po se do flas në herë me Alex Vishën nëpërmjet rrjetit, se kam menu. Po ti e bablok o vlla, se normal se duhet me të kuptu edhe në krizat që ke, për atë punë unë nuk ta marr për flesh isha. Po qa krizën për vlla, o gra spata. Para dy Unë javësh, të kuptoj o o zemër, shokët e mi o të prit. kuptoj o shok. Normal se të bëm edhe unë, edhe mu me bo si me mgjyt kush. Shtash na bën halal për ofendimin e se po ofendosh e gja, o? Po me mgjyt kush shtu, rob të shtëpisë i marr te i pari e te i funit i shaj i këpus edhe unë. Se me mbyt krejt se të mbyt. Nuk E në unë futem se unë kriza le, kanë atë. thot Bert Shkodrani, nuk futem live, unë zisht nuk e hap le, Alexi telefonin, thot. Nuk i Ta përgjigjem. zemër, në fiks, merr hak, çto janë haqe për të marrë. Tani, krejt gjugjave u blete makina, u blete këtë, O u vllai, blete po më ata. duket si gjobër, rob, se me bo si marrë, me ta thonë nga zemra ime vet, vis, se, se kam problem, të kallzoj drejtën. Po me më kërku që shtu më duket sikur sa të më vu si gjob, ma mirë këputja të shame, sikur e ki adeti se sa kështu, e kam Jo, inat, jo, o po zemër. të them dhe në E kam herë. inat, o Ne zemër, thjesht rob. kena nevojë për Nuk ma, jam ne se, thjesht e, kena dëgjoni se kam mësu i stil Prit, këtu, prit. o do të shaj, ose vjet tjetri, o do të shaj. Shani qini mollin, po gjoba, unë e kam inat kështu. Unë me prej zemrës, prej qefit vje, i jap diçka. Po këtu ka apo një Unë si të trend, kuptu që jam të a- thanë, re, gjë, është na boj fute- trend, fal, fal, se ma, ma jep mundësin ti, ti ma jep Ah. mundësin me fol, është boj Po trend je të në fol para TikTok, kohë të bë gabim se ti je të Të menu qo, gjë të qo. tjetër. Bravo, pikërisht, se është boj, a boj i gjoj trend në TikTok, ka për shaje filanin, sha filanin, se t'japin. Jo për zotë, më se e qini rob të burë se me sha, me sha, nuk është mirë. Kjo gjë nuk ka mirë, për zotë. Për kokë familje, për atë zot që kam 19 vjeç që shkej shtëpinë time, nëse kret kurtit thjesht nga shok që i ke ti privat, më ka ardhur një video dhe unë kujtova sa realitet. Po A çfarë kupton video dhe kam zemër? kam bërë gabim që e kam fol atë gjë. Po s'ka A e kupton video, që o kam Clyde, po qa video, Clyde, ta folim shtu më live, se ma mirë, si në privat jena, fol. Mos e Jo, shaj jo, kryet, nuk, nuk ban me ashtu në bir. Nuk ban. Dëgjo vlla, dëgjoni. Njerëzit folin e bojnë që ashtu. Kurse unë privat nuk va thom, po çto video e qa thojnë njerëz për mu, unë va marroj punt, ja u marr motrat, ja u marr gratë, ja u selli për Tiranë makina, edhe maksimumi njerëz më shajnë muna për private, se nuk kanë takat me ardhë në Tiranë, më kams, edhe unë 2 kile rob jam mërbur. A janë me drejt njerëz të Klajt? A i kam bo diku i gjo keq? Pse nuk vinë me ma shkel hunën? Të vinë mër Klajt, të vinë të ma bojnë. Po jo me msha, se s'është mirë, për zotën. Mrapa le qajnë, se mu të msha janë, le qaj e si, pari, i, dyti, i, treti, unë me sha në plan nuk e kam kanë. Ta dishi gjë Alex Dysha, unë je vesh ti, po ko kam shajt TikTok e kam shajt trut dhe thashë themet e njerëzve, nuk e kam shajt unë bjesh. O, zemra vllajt, mos i shaj Jo, kërë ve. dyshe. Kështu që në momentet më të vështira, vetëm i gjë, të gjithë ku unë kisha nga ata nga 2-3 mijë shqiptarë që kisha në live, se unë s'di se është historia ime nuk ka punë fame, po ishte punë budalliku, se u prapa më spata se shkoja në mjekim unë, edhe shqiptarët ishin që ki budalla. Se hanga tre sa hanxhar, unë ti e di çfarë është hanxhari Alex? E di jo vllai. A Jo, kupton, e kam hanga tre pa ato hanxhar. video o dhe bish. më ka edhe keq, o Klajt, më ka shumë keq. Edhe asnjë nuk më se për te, hapën GoFundin. E drejt. A kupton, 15 ditë për mu mbledh 5000 euro, njëri thoshte hidh 5 pound, tjetri sheshte, njëri një shante, njëri thoshte një gjë, me përdoren gjithë Alex Visha. Dakor? Edhe doli, ta tha me emër unë, tek na na doli se jemi të bëjmë që një mesazh, e kam dhe mesazhin këtu, tha, përdoren gjithë shqiptarët, tha, për famë, tha, të futen kari, tha, të lasim mut tani, më tha mu. Edhe pastaj do le shajta të gjithë. Vdek nano Alekse për çat Po mirë, o Klajd, okej, më vlla jam, po ku të përdora unë për shembull gjithë shqiptarët, se unë jam kinez. Jo, po mirë, më po flas për gjithë o vlla, gjithë. Kur erdha atë kohë, Unë kam bërë pasaport kinez, o zemër. Po s'ke faj, unë ta thash përpara. Të më ndodh edhe mua ajo gjë, edhe unë ju hyj marrë mrapsht, o vlla. Okej, ata kote mi het, para sa fute lajme mu para çdo se ata kote mi het, një pa. Për Po më rob të shtëpisë, më takote në 100%. Ata kote. Por. Kush do të ishon, ma laskari, ma njeriu, po këtu po fillojnë, këtu po fitojnë lek, lloj lloj mostre. Po po fitojnë lek, jo unë s'po fitoj lek, unë doja me rregullu fytyrën, a kupton? Doja me rregullu fytyrën se më dogjën macit. Dakor? I pan, i pan, një super team, ata kote. O vllai, dëgjoj këtu ore. Unë jam të thonë se më takote, po janë edhe ca gjona që unë nuk i fus të rinjt, ku janë të u fole, ku janë të u sha, nuk mundem mu fut o vlla. Nuk kisha share në atë kohë vlla. Sharet kanë po, filluar më të Unë zishe me qato, me ato njerëz, O bani, ta qifsha atë familje mu më brim pidhit se jam kamës, juve me komentusit kapëm unë. Hajdi, hajdi më kamës tash, va marr motrat e va bëj edhe ka i xhiro. Nëse keni naj motër të bukur, naj nanë të bukur, kur t'ju bere bukën te shpëja, kur t'ju bere bukën në tavolinë, imagjinonja pak motrën të va qi mrapsh, të po të qirop mu më pill. Do të shihma të më. Po bet, mos u ndikon nga komentet se këtë çfarë shkruajnë, po unë nuk ja për rëndësi se nga çto komente unë kam hup, kam hup shumë njerëz që mundshim me suportu, kam hup Jamesin, kam hup tjetrin, kam hup tjetrin, kam hup po tjetrin. Po jam o, o James, o, o James. E o Jonathan valla. O tjetër.